Avokati. Që fillaj. Mirë atëherë, të nderuar media, faleminderit shumë që ju keni përgjigj ftesës për këtë konferencë. Besoj ka qenë shumë e rëndësishme që sot me dhonë një sqarim të radhës për qytetarët e Republikës Kosovës, ashtu siç edhe kemi paralajmëru dhe siç kemi qenë aktivisht të zëshëm nëpër media dhe rrjete sociale, po ashtu edhe aktivitete, dy protestat e fundit që kemi organizu. Për qytetarët është me rëndësi me ditë që aktiviteti i grupës Asnjë Cent Më Shumë nuk ka ndalu për asnjë moment. Ne jemi në vazhdimësi duke u marrë me deri në momentin e fundit kur të pezullohet përfundimisht vendimi për shtrejtimin që është marrë në mënyrë krejt jo legjitime nga ana e Zyrës Rregullatorit për Energji, i cili ma nuk përfaqëson interesat e qytetarëve të Republikës Kosovës. Ne do të vazhdojmë të jemi edhe më tutje të zëshëm deri në momentet e fundit kur bashkë me qytetarët do ta fitojmë këtë proces. Ashtu siç e kemi paralajmëru, nesër do të jetë protesta e radhës, e cila do të fillojë nga ora 12. Zoni i qytetarëve është mirë që mos me u ndal në asnjë moment. E kemi shumë të rëndësishme që ta vazhdojmë aktivitetin së bashku, sepse vetëm bashkë do të tregojmë që me të vërtet qëllimi është i qartë, ashtu siç e kemi nis, ashtu edhe duhet me përfundu. Nesër të njëjtën kohë ka qëllu që do të jetë edhe seanca, domethënë konstituive, e cila po dështon tash e disa herë. Natyrisht prej këtij sheshi do t'i bojmë thirrje gjithë deputetëve të Republikës Kosovës që ta shtyjmë përpara këtë proces dhe në momentin e parë që të konstituohet Kuvendi, thirrët më njëherë në Komisionin për Energji, thirrët më njëherë për raportim zyra rregullatorit për energji dhe sa më parë ky vendim të pezullohet. Pos kësaj, natyrisht se ne do të vazhdojmë aktivitete të tjera, nëse edhe pas ditës së nesërme prap do të vazhdohet mos ketë reflektim, natyrisht se do të jemi të detyruar që protestat i masovizojmë dhe ky masovizim nënkupton edhe përshkallëzim. Nuk jemi të lumtur që të japim kësi lloj mesazhesh, as ne nuk jemi në frymën e asaj që të përshkallëzohet situata, por nëse do të ketë nevojë, siç kemi thënë edhe në fillim, ne do të bllokojmë edhe rrugë, do të bllokojmë edhe institucionet në mënyrë që zani dëgjohet edhe më tutje. Përndryshe, ne sot ishim dëshmitar qysh nga mëngjesi që kanë fillu paralajmërimet e para për shtrejtimin edhe të miellit, pra shumë media raportuan që tash edhe mielli është një prej produkteve tjera që do të shtrejtohet. Disa ditë më herët, veç se kemi marrë lajmet që buka pritet të kalojë në çmimin prej 80 cent, po ashtu edhe një zinxhiri tjetër i produkteve të tjera, veç se kanë fillu bizneset paralajmërimin për rritje, andaj besoj që qytetarët ma shumë se kur e kanë të rëndësishme që t'i përgjigjen thirrjes për protestë nesër prej orës 12. Për detajet e tjera, normalisht ne kemi tregu që jemi duke u marrë tash e disa javë, me ndihmën edhe avokatit Bajraktari, jemi duke u marrë edhe me pjesën e padisë. Për detajet e tjera të procedimit deri ku kemi arrit me pjesën e padisë, besoj do të na tregoj vetë zotri Bajraktari. Atëherë përshëndetje edhe nga ana ime, gjatë gjithë ecurisë së këtij procesi ne kemi punuar në mënyrë intensive në drejtim të hartimit të padisë përmes së cilës do të kërkojmë anulimin e vendimit të aktit administrativ, përkatësisht vendimit të zyrës së rregullatorit për energji, duke pas parasysh faktin se i njëjti është marrë në bindjen tonë në shpërputhje me autorizimet që ka ky institucion me theks veçantë për sa i përket çështjes së procedurës së deri tashme. Megjithatë, ne po presim publikimin e vendimit i cili do duhej me ndodh, akoma nuk është bërë. Unë sot jam drejtuar me kërkesë zyrtare përmes emailit zyrtar të zyrës së rregullatorit që ta kemi sa më parë këtë vendim, në mënyrë që të njëjtin ta analizojmë dhe ta procedojmë, përkatësisht ta finalizojmë padinë. Po ashtu vlen theksohet që krahas padisë ne kemi punuar dhe po punojmë intensivisht edhe në hartimin e propozimit për masë të përkohshme si masë për shtyrjen e ekzekutimit të vendimit, për faktin se jemi të bindur që plotësohen kriteret ligjore të përcaktuara në nenin 100 të ligjit për konflikt administrativ, për faktin se një vendim i tillë paraqet dëm vështirë të riparueshëm për palët në procedurë, përkatësisht për qytetarët. Vendimi i tillë paraqet vështirësi dhe probleme të natyrës zinxhirore për gjithë qytetarët e vendit dhe se aprovimi i një mase të tillë nuk është kundër interesit publik, mirë po shkon në funksion të interesit publik. Për më tepër e kemi argumentuar dhe do të përpiqemi edhe tutje të argumentojmë se është edhe në linjë me praktikën e Gjykatës Evropiane për të drejtat e njeriut, instrument i cili është direkt i zbatueshëm në vendin tonë, prandaj ne po presim sa më parë që të publikohet vendimi, në mënyrë që të procedojmë tutje me padi, për çka natyrisht që së bashku me kolegët do t'ju njoftojmë me kurdo që do të ndodhë ky veprim. Absolutisht po, po e shohim që prej fillimit e tash. Qasja dhe fryma për me qenë pjesë e organizimit të protestës ka ndryshu komplet. Qytetarët ma shumë se kurrë janë të interesuar për faktin se ata tashmë edhe janë të bindur, nuk janë më vetëm fjalë koti, por ne paralajmërimet e rritjes së çmimeve tashmë i kemi konkrete. Fillimisht ka pas ide që neve vetëm po dojmë me propagandu, por tashmë është gjithçka realitet, po i lexojmë çdo ditë edhe nëpër media që çmimet kanë fillu me lëviz dhe nuk besoj që një qytetar i kësaj republike do ta pranojë që gjithçka të jetë të vendoset në kostën edhe ndryshimin e standardit të tij për të keq. Absolutisht, ne nuk kemi asnjë synim që të bojmë dame në kuptimin e institucioneve. Ideja është që të paralizohet aktiviteti i institucioneve, sepse kjo besoj që është kërkesë normale dhe legjitime e qytetarëve. Në momentin që institucionet nuk punojnë të mirën e qytetarëve të Republikës së Kosovës, atëherë pse ato duhet me funksionu? Kështu që një prej alternativave të cilat ne kemi paraqitur, jemi të thonë tash e disa herë, është edhe paralizimi i aktiviteteve nëpër institucione, bllokimi i shesheve dhe rrugëve. Pos kësaj, e kemi nisë edhe një lloj iniciative të cilën nëse ka nevojë, prap do ta aktualizojmë, është edhe pjesa e pezullimit pagesave për çmimin e energjisë elektrike nga ana e qytetarëve, por pos tjerave edhe kjo do të jetë një hap të cilin jemi duke e shqyrtu, që po besoj që qytetarët më njëherë janë aktivizuar dhe e kanë pas një kërkesë legjitime.